Raporti auditorit të përgjithshëm për punën e institucionëve të komunës të Gjiljanit për vitin 2014 ka konstatuar se kjo komunë ka për shkelje të legislacionit për dhenje në shuzim të pronës komunale. Bëjt e ditur se kjo komunë nuk ka pasur kontrol nga të hyrat e dhenjës në shuzim të pasurive komunale dhe se janë dhenë kontrata për punë të njejt me qmime të larta për shkak të dhenjës pa procedura të hapurat të prokurimit, por vetëm përves formës e kohutimit apo marveshjes me bizneset. Komuna e Gjilanit kishte zhvilluar procedura të hapura me ankan publik për dënje në shrujtëzim për një periull 5 për hapsira publike për parkingje. Bazua në një kërkes nga kompania, komuna me një aneks kontrat kishte ndryshuar marveshën fillestare dhe kishte për e ullur shmimin vjetor prej 54.120 euro në 20.520 euro. Ky ndryshemi qmimit është në kundërshti menenin 4 dhe 5 të ligjit për dhenja në shrujtëzim të paljushmëris komunale, duhet në raport. Auditori gjithashtu ka konstatuar se 35 kontrata ishin lidhur përkosesh me shfryzuesit dheri sa të zhvilloshin procedura të hapura si pas ligjit. Por ndryshimi thelpsori kontrata dhe publike ka rezultuar me humbje financiare për vitin 2014 për komunën në vlerë prej 33.600 euro, ndërsa për periudën pëzjeqare potencialisht mund të humbën 168.000 euro. Suficiti prej 804.300 euro i të hyrave të Anake, të pashpenzuara për vitin 2014, që janë bartu në vitin 2015, tregon për një menagjim jo efikas të borgjeve, thuet në raport. Asnjë shërim i arsyeshëm nga komuna nuk është dhënë ndaj nivelit të lartë suficitit.